Ma të fundit të i këni publicitet. citoj që nuk me që jam këtu, do më stëmë që thash që ne kemi papunësin më të madhe dhe në Europë. Unë e besoj fort këtë. Në statistikë dali më mirë se Franca, 9%. Pra në të bërë në shifrat, pra? Shifra, jo, me shifra, një shifrat gjithë ditën ti, prapë nuk arri ndo të gjithë. Pse? Sepse ne kemi një formullë, e kemi unike, që ku shdoj e tonë në fshatë në këtë vënd, konsiderojt i vetë punësuar. Në regu? Kjo është vërtet. Gjdo njeri Jo, i jo, jo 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 sështë... jo jo shumë, po, dhe të jube, jo shumë, jo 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 Ideja është e tjilë, që për shdo, fa, për shdo familje që e tonë në fshatë, <të> fatikisht duhet që të ato të prodhimet e tyre të arinit në të mërëni, për vetë e të shqisnin. Oh. Në bastë e Eurostatit, sepse këta oh. në marveshe që bëhen, oh. është ngushtuar pak dëndëcioni, është bërë që a i sigurohen vetë ushqimin e vetë, familje pra. Oh. Dhe në të momente është menduar, që në të si. familje, 500.000 familje që janë apërsisht, dhe në thënë, në gjithë të ardhë dhe vetë a daqë është një numër i estimuar. Konsiderohen të vetë punësuar? Konsiderohen të vetë punësuar. Janë të shifra dhe pa punësisi? Po, a këtë mu.